tani është koha që të lidhemi drejt për drejt me kolegën ton Teut Mujaj, të shofim nëse Teutën e kemi në linjën ton direkte. Mirëmëngjes Teut i dashur. Mirëmëngjes Brikena, mirëmëngjes po ashtu edhe për shikuesit e emisionit të mëngjesit. Na paraqitesh nga një vend goxha interesant ku je pikrisht Teut, në cilën pjesë ndodhesh për momentin? Janjev. Jemi në Janjev, në një ambient shumë të qetë, në një ambient të freskët, ku është duke mbajtur një mot me vranësira, po ashtu është edhe duke fryr erë. Mirë po si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës parashihet që motin gjajshëm të vazhdojnë edhe më tutje, mirë po parashihet të kemi edhe rishet e shiut, temperaturat pritën të luhatën prej 7 deri në 15 gradë Celsius. Prishtina dhe Peja duke kënë temperatura prej 9 deri në 11 gradë Celsius, Gjilani, Gjakova dhe Frizaji prej 9 deri në 12 gradë Celsius, Mitrovica prej 7 deri në 9 gradë Celsius, ndërkaj Prizreni prej 10 deri në 15 gradë Celsius. Po Teut, po cilat janë ngjarjet që ke veçuar për ditën e sotme? E sa i përket ditës së sotme, nuk kemi ngjarje, kështu që vetëm me këtë pjesë ne mund ta përfundojmë këtë linje. Edhe me disa pamje ndoshta pak sa më interesante, të cilat do të përkujdeset gentriti në vazhdimsi. Faleminderit Teut, ty dhe po ashtu dhe gentritit dhe këtë pamjet mrekullueshme që na solle në këtë mëngjes. Shijoje Teut e dashur, ti së bashku me kolegun ton gentritin dhe ne do të takojmë sërish në pjesën e dytë të programit mëngjesi dhe me intervistën që do na sjellësh prej atij. Po. Po gjithsesi.